Përshëndetje miq, sot e kena ardhë te shpia, edhe e kam marrë vajzën e vogël te hopa, bukuroshin, te hopa, edhe atë moment e kam nejt disa minuta kam, edhe mu ka fillu me shfaq dhimje te shpina, edhe e kam gjetë vetin atë pozicion si me kenë beli krejt para, do më thanë si shkon trupi, koka mrapa edhe beli, do më thanë barku para, do më thanë tanë ngarkesë miq e shkon te fund kurrizit. Do më thanë me këtë terezi, kur rini një pesha ngarkese, e zamë se e kene majtë fimin hopa, edhe e kene najtë shumë koha, me këtë terezi e ngarkon krejt, do më thanë peshën te kurrizit, do më thanë niveli fundit, do më thanë gati niveli bishtit. Atëherë, s'ke nevojë me marrë një ngarkesë e madhe, me këtë terezi, do më thanë 7-8 kg fëmia për shembull, me këtë terezi me vazhdu për ditë, mund ta shfaq si pun hernie. Atëherë, çfarë duhet me ba? Mos me shfaq si pun hernie, miq, duhet me marr trupin drejt, do më thanë mos me shtrëngu mrapa, me maj drejt, kokën drejt edhe trupin drejt. Do më thanë barkun e majnë e tërhekni mrend i fije edhe kokën drejt. Atëherë i zhduket dhimbje, mund ta provoni edhe ju. Deshte me jep thjesht krejt një vogël informacion. Miropashim, thuj edhe miropashim ti. Miropashim.